Komisioneri për drejtën e informimit dhe mbrojtjes së dënave personale kërkon ndëshkimin e personave përgjegjës që miratuan bugjetin e vitit 2017 në bashkin e shkodrës pa kryer më par konsultimet publike. Ankesa për këtë qështi u bën nga shuqata intelektualet e rinjë shpres, lidur me cënimin e drejtës për njoftimin dhe konsultimin publik për bugjetin e 2017-ës dhe planin bugjetora fatmesëm 2018-2019 të bashkisë shkodrës. Si pas komisionerit, Konsultimet për bugjetin 2017 në bashkin Shkodër nuk janë zhvilluar në formën e kërkuar nga ligje, si pas vendimit, por e këtë akti është njëftuar i miratuar dhe i pakonsultuar më parë në mbledhen e kryer me datë 30 janar të këti viti. Shoqatat që kanë gritur ankesën i propozoj bashkis të meren masa administrative ndaj personave përgjegjës si pas legislacionit për shërbimin civil në fuqi, kërkes kjo e cila është pranuar dhe është firmosur nga komisioneri Besnik Dervishi.